Kur po lexoj ajetet Kuranit ku Allahu tregon për ditën e gjykimit ose për jetën e varrit apo xhehenamin, nuk po më lviz aq shumë zemra sikur më harret. Edhe nuk po kam sikur më harret frikë, e cila më shtin drejt veprave të mira. Banjer po kam mendime të këqija dhe vezvese. Kjo vetëm mundet më ndodhet për shumë shkaqe. Apo shkaku kryesor është gjunahet. Gjunahet më dhan çka ta ngurcojnë zemrën. Gjunahet ta ngurcon zemrën, edhe si pasojë pastaj e ngurcimit të zemrës, njeriu nuk ndikohet pri, don kërcënimeve që i lexon Kur'an. Apo kur përshkruhet ahireti, xhehenami apo xheneti, nuk i lviz zemra. Don ose ki, domethënë, dikon ai mëkat duhet me kontrollu veten, ku e ke atë mëkat ose ki, domethënë, ngjesjen punë të mira. Edhe si rezultati këtyre pastaj të karaj imanin. Se nuk mundesh ti me pas bindjen, me forcu bindjen, edhe me rrit imanin pa largu prej gjunave dhe pa i kry, pa kry punë të mira. Është shumë e thjeshtë. Don me rrit imanin, don me rrit bindjen Allahut. Me pas zemrën e pasën, mundiku prej Kuranit, porosive të Kuranit, largo prej gjunave, edhe shtoj punët e mira. Pasaj kime pa rezultatin, po. Mirë po, me pretendu diçka me arrit, pa lviz, kur që është e pamëshme. Kjo edhe në dunja lakush, nuk mund është me arrit, dhe më thanë diçka pa edhe në mundin. Edhe në feshtu. Mundën e kanë edhe shkaqe tjera, po kjo është si shkak, më do që je, di së provun, po si këshil. Tjetra, mund është me kanë që je dhanë shumë mas gjanave që janë të lejume. Edhe kjo të angurcan zemrën dhe. I dhanë shumë mas komoditetit, mas luksit, mas gjumit, mas rahatis. Se një për qashtjeve që ta ngurësëm, vlezër është, zemrën është edhe kjo. Kur ti flenë shumë, folë shumë, përzihë shumë me njerëz, hanë shumë, më thani farënyre, e qonë jetën kështu veç në gjumë edhe në rahatin, edhe kjo ta ngurësëm zemrën. Po. Andaj, varësisht, si e shikon njëre, kontrolëm, se cilë e din, belil, insanu ala nefsihi basirë, njëre e din mas mirë, për vetën, ku e kia defektin, aty më nosh pastaj me kuru.